Ne jemi bullizues. Fatkeqësisht, domethënë. Ajo është problemi, me thënë drejtën, sepse edhe unë kur kam larguar, unë kam ikur në 2011. Dhe po të tregojnë çik historinë time, me fjalë unë nuk kam ikur nga halli se s'kisha të punoja, sepse si punë edhe Markeliani kam pasur një punë shumë të mirë. Në atë kohë kam qenë inxhinier radarësh tek Agjencia Nacionale e Trafikut Ajror. Wow, pas ke qenë me punë shumë të mirë. Po, prandaj po them. Aty lutem të shkoj. Dhe në thënë të drejtën arsye se ika ishte me fjalë ndryrje politikës më tepër se sa ç'duhet aty ku nuk duhet të ndryhen. Me thënë të drejtën, ajo ishte një arsye e cila, okay, arsyeja tjetër pasaj ishte sepse unë bëra letrat, isha me green card, ke parasysh mbrojtaria. Dhe mbrojtaria në një moment që kur çdo gjë ishte në rregull, mendoj çdo gjë ishte bukur dhe të del lotaria vendosësh para asaj dilemës që çfarë do të bëj, duhet vazhdoj të rritu. Se ty lotaria të kishte rënë edhe duke pasur atë punë. Po, unë kisha 4 vjet e ca që isha atje dhe desha të falenderoj ish pedagogun tim, Arben Xhikun, një nga pedagogët më të mirë që kam pasur dhe ka qenë drejtor në atë kohë dhe anta, i cili mundohej të mori njerëz çuna të rinj, çuna sa kishin dalë nga shkolla. I trajnovi, i certifikovi dhe nuk shikonte punë politike, po me të ardhur politika pas të mrapa u bë padurueshme të rrijem atje, sepse unë kam qenë ushtarak vetë. Ish ushtarak, kam mbaruar shkollën e bashkuar, nga ande kam mbaruar ngjieli elektrike në Shqipëri dhe ardhmja ishte mirë, po ajo më bëri pastaj tjetra, duke parë se ishte e vështirë që të krijoj një. Më dëgjoj. Ma thuaj më specifikisht, mos e prit mendjen. Çfarë problemi politik kishte? Çfarë problemi politik kishte? Ishte koha që u fut Lësia në valle. Dhe në bëhet fjalë në 2010-2011. Unë vetë personalisht tash kam qenë ushtarak edhe si ushtarak e kam pasur adeo mbi të gjitha, nuk më intereson dhe se kush ishte PD-ja, PS-ja, LSI-ja apo edhe njerëz të tjerë vërdall. Ishe i djath apo nuk ishte? Jo, absolutisht as i djath as i majt. Po. Nuk më intereson dhe ishe profesionist. Unë kam qenë profesionist, e dashuroja profesionin tim. Histori e gjatë, kam dashur bëhem pilot nuk u bëra dot sepse më skualifikuan për arsye shëndetësore. Më kuptoj, më dhanë mundësinë të vazhdoja punë ose të vazhdoj shkollë e bashkuar ka qenë mbrojtja kundërore në atë kohë, me fjalë kishte pjesë radarëve, mbasi mbarova shkollën e bashkuar në atë periudhë ishte sistemi gjerman, të cilët oficerët që ishin mbaronin mesataret lartë i çonin për shkolla të dyta, për kualifikime të tjera. Ideja ishte që mbasi të dilte nga shërbimi ushtarak 15 vjeçar, mund kishte të vazhdonte jetën përpara, ke parasysh se kur mbaron ushtrinë nuk ka asnjë zanati tjetër. E bëra dhe shkollën, mbarova inxhinierin, kam pasur pedagog shumë të mirë që i kam Petrit, Ymer Lugën, Benxhikun dhe shumë të tjerë që kanë qenë kokat e inxhinierisë, më kanë mësuar shumë gjëra. Me fjalë, me atë që kam mësuar atje, po sot jam këtu inxhinier prapë. Punoj në sistemin energjetik amerikan. Ku punon? Aktualisht jam inxhinier në stacionesh në kompani quhet Eversource, por është ekuivalenti i OSSH-s ose Keshit në Shqipëri. Është i Keshi në Shqipëri. Do të thonë tip si Keshi, si OSSH-ja. Si OSSH. Jam zanat. Me atë punë që bëre në Shqipëri, me atë profesion, me atë shkollë. Me atë profesion, me atë shkollë nuk kam bërë as edhe një ditë, as edhe një orë, as edhe një sekondë në shkollë. Thjesht kam bërë një ekuivalentim diplome. Dhe, fillimet ka qenë vështira, nuk e diskutoj. Po ta njohën diplomën. Më ta njohën diplomën. Diploma u njoh edhe sot unë me fjalë, me shaka, zihem amerikanët. Me fjalë ham dhëm për dhëm, ana teknike, jo nga ana nëse s'kam asnjë gjë. Ktheu prap në Shqipëri, një vetëm një sekond që të kuptoj çfarë ndodhi. Erdhi se ç'ishte një të anta, një të mërshëm që flasin gjithmonë tregojnë. Ai pra një Petricule. Edhe një Petricule, Leshko e kishte. Edhe më vonë para dilemës, me fjalë që ti duhet largohesh sepse Benxhiku ka marrë ty, unë s'kisha lidhje fare pse mori Benxhiku. Benxhiku mori sepse unë faktikisht kam zëvendësuar ish pedagogun tim të fakultetit të shkollës bashkuar si inxhinier radarësh. Dhe në atë kohë ishin vetëm 2 veta neve që ishim pothuajse. Unë isha nxënës si atij, kupton, nuk e hedh poshtë. Dhe më trajnuan, më bën, certifikova
isha i vetmi inxhinier radarësh në ato në Anta. Që është shumë e rëndësishme. Ti je inxhinier i radarëve, më shumë se aq jeta e njerëzve. Unë isha ai që në orën 2 të natës merrin telefon, kam lënë familjen, kam lënë nusën bashkëshorte me djalin në smur dhe kam ikur në Porto Romano, në Malkruz, ku ishin 2 sisteme radarësh në ato, tash nuk e di, unë kem instaluar një të tretë, po e ke parasysh kam 12 vjeç që jam shkutur edhe nuk e kam idenë, e ke parasysh ku largohesh, harrohesh ku i thon vafit. Edhe erdhi dikush tha, shiko tha, ti tha baba jota është me PS-n, tha ne do të heqim nga puna tash. Ore zotri, un jam inxhinier, nuk më intereson fare sigurisht, plus që kam qenë ushtarake tash. Nuk mundem. Jo tha, me fjalë do të heqet, do të rroba pas mbrapa do të gjeja lidhje familjare. Që të bësha dhe dola sepse bashkëshorte ime është nga Skrapari me origjinë dhe dola i afërm i Leshkës se ishte nga Skrapari atëherë dhe më mbajtën në punë. Është histori pjesharake, por çfarë të them, zona Rodina, është sa herë kujtoj me fjalë, nuk e di, me fjalë ajo pastaj mbrapa qellovi që në atë kohë me revoltaria amerikane, vllajën e kisha këtu, me fjalë bashkëbisedova me vllajën dhe vllai tha si duash bëj tha, unë tha jam këtu tha për çdo gjë tha. Fillimi nuk është i lehtë, është i vështirë, po kishim një avantazh të mirë që unë dhe bashkëshortet e dy dinim gjuhën shumë mirë, me fjalë nuk e patëm shumë problem integrimin. Do të thonë, realisht ti ike se tu shpif. Fjala më me vend që ke thënë, mu shpif.